110 vite më parë, në dhjetor të vitit 1909, me vendim të Kongresit të Elbasanit, do të krijohej Normalia e parë, si i pari institucion në vend që do të përgatiste mësues e do të përhapte gjuhën shqipe në të gjitha trojet shqipfolse. Të shumta kanë qenë aktivitetet me rastin e kësaj date të shënuar, jo vetëm për Elbasanin. Është një ekspozit me foto dhe dokumenta të ralla të rëndësishme, të cilat ne si arkiv digital i kemi grumbulluar në institucionet të ndryshme, duke filluar nga Muzeu i Shkollës Normale, sigurisht një ndim ka dhënë edhe Biblioteka e Qytetit Qemal Baholli, kemi kërkuar në arkivin e shtetit, në arkivin Osman, në arkivin e Stambolit dhe gjitha i kemi grumbulluar në këtë ekspozit. Normalistët të ftuar ndanë mes tyre kujtimet dhe traditat e një arsimi dhe kulture që do të jetojnë gjatë në këtë qytet. Shkolla pedagogike për 10 vjet qineta, unë ka marrë pjesë në Spartakiadat kombëtare. Në 59 që qeje Spartakiada parë kombëtare, ne ishim të bashkuar me Korçën dhe Pogradecin. Ashtë shkollë me tradita, ku ka qenë baza e arsimit mas kongresit manastirit. Shkolla normale, dhe më këtu kanë dalë qindë dhe mirë mësus që janë vendosë në gjithë trevat e Shqipënisë. Kanë qenë figurat më të ndritura të vendkomit tonë në gjithë trevat shqiptare. Mësuesit e parë të normales do të pushtonin të gjitha trojet shqiptare që nga zonat e thella malore, Kosova, Çamëria apo në çdo cep ku duhej përhapur gjuha amtare, pa të cilën një komb është i destinuar të zhduket. Normalia Elbasanit mban titullin e lartë nderi kombit, akorduar nga Presidenti i Republikës.